Instituti i Botimeve Lumës Skëndo boton monografin historike Herbert dhe Shqipëria e Pavarur. Studiuesi Uran Butka thekson se anglezi ishte miku i shqiptarve, i cili ka patur njohje me personalitetet më në zë, si dhe ka kontribuar për pavarësinë e Shqipërisë. Pra ju gjenë midi shqiptarve që dhe themelua shtetin e parë shqiptar me Ismail Qeman dhe Isa Buletin dhe figurat të tjera, me cilët ka patur vazhdimisht marrëdhënie dhe bashkëpunim. Pashtu dhe me Mitat Frashin dhe figurat e tjera veriore, sepse ka shëtitur në tërë Shqipërinë me Det Gjollulin, Hasan Prishtinën e figurat e tjera, për të pasur më në fund, mas një lufte për liri dhe pavarësi një Shqipëri të pavarur, me ndimin e shteteve evropiane dhe sidomos të Britanisë së Madhe. Herbert ishte deputet në parlamentin shqiptar, dhe si i till ai ka ndihmuar në politikën britanike në favor të Shqipërisë dhe çështjes shqiptare, sidomos në vitin 1913 kur u shpallë pavarur dhe pati dilema dhe debate për kufit e Shqipërisë. Herbert ka luajtur një rol të rëndësishëm në konferencën e paqes, si dhe pranimin e Shqipërisë në lidhjen e kombeve, ku për herë të parë publikohet edhe letër këmbimi mes tij dhe Mithat Frashërit, thekson Butka. Me Ismail Qemali në 12 dhe në 13, bile Ismail Qemali, po e theksoj, i propozoj ati që të vinde si princ i Shqipërisë, për para se të caktosh princ vidi. Po kështu, miqësi dhe bashkëpunim ka pasur me gjithë figurat personalitete shqiptare. Në mënyrë të veçantë, lidhjen më të madhe, bashkëpunimin më të madh e pati me Mithat Frashë, që nga koha e vitit 1913 dhe në vijim, edhe kur ishte në Lozanë, edhe kur ishte në Romë, edhe kur ishte në Paris në mënyrë të veçantë si kryetar, se Mithati ka qenë kryetari i delegacionit shqiptar në konferencën e paqes dhe në lidhjen e kombeve, kanë bashkëpunuar, kanë pasur letër këmbim këtu në Shqipëri dhe kur kanë qenë jashtë. Dhe kjo është pasqyruar edhe në këtë libër. Autori veprës, Muharrem Sharri, thotë se është njohur rastësisht me këtë figurë, pasi një vend në Kavaj mbante emrin e tij. Autori e cilëson si një avokat të çështjes shqiptare. Ai u bë avokat i çështjes shqiptare, u bë, si thuash, diplomat i Shqipërisë, në një kohë kur Shqipëria nuk ishte përfaqësues në përvendet të ndryshme të Evropës, dhe në një kohë kur Shqipëria ishte vënë në tregun ndërkombëtar për të coptuar, për të plotësuar rrekset e fqinjive. Rësia e veprës krahas të tjerëve janë dokumentet arkivore që janë paraqitur, të hulumtuar në arkivin qendror të shtetit, janë shtypi i kohës kur ka jetuar Herberti dhe të panjohura, kuptohet, janë letër këmbimet që ka pasur me personalitetet shqiptare të kohës, me Ismail Qemalin, me Ahmet Zogun, Mithat Frashërin. Herbert ishte mik i shkëlqyer i shqiptarve, i cili ndihmoi në krijimin e shtetit dhe institucioneve shqiptare. Ndaj disa rrugë apo shkolla në vende të ndryshme të Shqipërisë mbajnë emrin e tij. Gjithashtu, ai është dekuruar edhe me urdhrin Naim Frashëri Argjend nga Presidenti i Republikës së Shqipërisë.